Ma sa të kufizuese kundër për hapje se koronavirusit duket se kanë ndikuar në uljen e rasteve televizijes pa leje me automjet, ndërkohë që rastet e shkeljes së fashës orare nga këmbësorët mbeten të larta. Policia e shtetit ka bërë me dije se në 24 orët e fundit ka penalizuar 230 persona me gjob 100.000 lekë të reja, pasi u konstatuan nga shërbimet e policisë, duke lëvizur më këmb apo me bicikleta, pa ndonjë arsye apo emergjencë. Gjatë 24 orëve të fundit në të gjithë vendin janë evidentuar edhe 20 drejtues mjetesh që kanë shkelur urdhrin e ndalim qarkullimit, të cilët janë dëshkuar me heqje të lejes së drejtimit dhe bllokim mjeti. Nga kontrollet e kryera në të gjithë vendin, përgjatë 24 orëve të fundit janë konstatuar 9 njësi tregtare që nuk kanë zbatuar orarin e mbylljes dhe ndaj administratorëve është marrë masa administrative. Policia tha se në Tiranë është proceduar penalisht shtetasi me inicialet TL, 36 vjeç, banues në Tiranë për veprën penale mosbindja ndaj urdhrit të punonjësit të policisë së rendit publik. Ky shtetas në kundërshtim me aktin normativ i ka shërbyer kafe qytetarëve në dyqanin e tij Furbuke pasticeri dhe nuk i është bindur urdhrit të punonjësve të policisë për mbylljen e këtij aktiviteti. Nga fillimi i masave shtrënguese kundër koronavirusit deri më datën 8 prill, policia ka gjobitur në total 3.235 këmbësor. Kanë dëshkuar 2.413 shofer, janë penalizuar 228 njësi tregtare, si edhe 11 qytetar që janë penalizuar me mas administrative 700.000 lek, si pasoje thyerjes së karantinës 2 javore pas kthimit në Shqipëri nga vendet e prekura nga koronavirusi.